Ja ku shikojmë përsëri shikues nderuar, jemi me Don Fred Kalaj, po flasim për historinë, rëndësinë, mesazhet, për gjithë të mirat që sjellin Pashkët, jo vetëm për komunitetin katolik, por për mbar njerëzit në glob, pasi janë gjëra jetike, janë gjëra që neve i kemi në jetën e përditshme dhe duhet i bëjmë ashtu si thotë, mos i sjellin mësimet Pashkët dhe ashtu si sjell edhe mesazhet Don Fred Kalaj. Don Fred Kalaj, jemi në pjesën e dytë bisedës. Shikuesit ju kanë falenderuar për çka keni sjellë në pjesën e parë, edhe unë të falenderoj pasi ke qenë ekselent edhe besoj që edhe sot do të sillni akoma mesazhe, pasi ju keni një veti, ose të thosha ju keni një cilësi në biseda që i gërshëtoni atë teorinë me shembull praktik, edhe kjo është një gjë e mirë shumë, edhe kuptojnë nga të gjithë. Don Fredi, Pashkët ka ndodhur një kontekst historik e fetar të caktuar të një periudhe të kaluar. Po si ndikon kjo sot në shoqërinë e sotme aktuale? Jam mundur disa herë me përmend, me të vërtetë është një koncept i fije i fortë, ndoshta ka me pas ndoshta një herë mundësinë për me ballën televizor ose me këta te trinia shajte, shpirti, mendja, trupi. Ati biri shpirti shajt, trinia ne, shpirti, mendja, trupi. Duhet me kanë në order, duhet me kanë në rregull. Na njerëzit kena 3 jetë. Na kena jetën shpirtënore, kena jetën intelektuale, edhe kena jetën fizike. Te trija duhet me kanë një linjë, jo me kanë deformum. Në qoftë se shpirti aty i vujt ka me pas efekte mendja dhe trupi. Qoftë se mendja aty i vujt ka me pas efekt shpirti e trupi. Qoftë se trupi jon aty i vujt ka me pas efekt mendja dhe shpirti. Qoftë se mu për i të zot kishte me kanë të mllim diçka, s'kisha me kanë me ju këtu. As në lterë, ba me vujt trupi. Po një kusish me pas edhe i breng shpirtënor, një mkat i mallë që të rënën, s'munësh me pas atë entuziazmin, atë paqen. Kishte me kanë qapraz mësimi, i shkurt, i shpejt, krispi, që kishte mu dalu. E qoftë se ka me pas i problem intelektual, ose një deshtim në kuptimin material, që mune me pas, për turbulot menja, turbulot shpirti edhe trupi, ka reflekte. Gjaj ma bukun bota me ka një. Pa bota shpirtënori, jeta shpirtënori me kanë në regull, bota intelektuale me kanë rregull dhe bota fizike, jeta fizike me kanë rregull. Po keni këta të trija, ka me kanë e mrekullueshme. Pra në aja është bota sot aty dhanë shumë rëndësi, anës intelektuale dhe fizike, janë të lanë masdore të anën shpirtënore. Po, aja është zemra, është shpirti, aja që është e jetës njerëzore. Dorë mu largu, kanë me shku, edhe kanë me ba provë se ku janë pate, edhe i ditë kanë mu këthy me 1 miliard mijë %. Me 1 miliard mijë %. Pra ne thotë Krishti, princi i botës po vjen. Princi i botës nuk mundet, princi i botës është, këta doktrinat e këta që janë, princi i botës nuk mundet, kur me penetru të shpirtjat, po të menja jonë, të trupi jonë, munden me penetru. Me na dhanë mësimet gabume në universitete e gjana, me na vu taksa, me na fute në burga, me na internua, me ba dë gjana në trup. Po në shpirt nuk mundet kur. Pra ne thotë Krishti, ky princi i botës ka më ardhë, globalizmi e gjanash që mundohen më ardhë, forma deformume, që nuk vinë në mënyrë naturale, se ba më ardhë mënyrë naturale është anë regull, deformume, ka më ardhë. Por thotë, unë mas kini frikë, thotë se e kam mujtë botën. Ka marrë koha që ka marrë dhe shpirtënorja, kur vine shpirtënorja, tana binë. Bota lidhë sot shumë të tana intelektuale, bile kanë fillu me lanin intelektuale. Shkollat sot vujnë shumë, ka arrit ignoranca në shkolla. Adin shkollat nuk janë kurkun, si kanë për para 20-30 vjetëve. Adin me seriositetin, janë ma pak të formum, fëmin, kanë të formum. Por e plotësojnë atë boshlekun se ka teknologji me kompjutere, me këta gjanat, e tana, por ka i këllaja, janë të lanë shumë rëndësi te për tja zakonshme anës fizike. Dhe thanë me pas, me një, i ki pa koncerte, dritat, të i leviz, movement, pra me të majtë
se po thëmë anglisht busy, me të majtë nëllë më anën e pamjes, po jo ka anëv intelektuale fizike. Jam pesimist në këtë kohën tash, por kanë me ardha. Më falë, në ka jera. A disi e trajtojnë disa njërë që kanë probleme me alkoholin, në ta institutet kundër alkoholit. I napin me pi alkohol, një 2 javë ka i kile për gjithë ditë. Që me shku në fundaj. Që me thanë mja në, në kjo se muna din, bim, që me thanë, ua, ishtu bajun. A dhe në vëp vjene në gjallë. Dënë bota me shku në fund, ka të shefi me shku në fund. Si mundë me jetu pa zotin, gohet, traj. Mëlimin e ta viktimat, si mëllim baba jetë, ma që shpirt bukur, në të ko, me mëllë gohen, mos me folë, mos me shku, mu lutë, me rrallë, edhe shumë tjerë, prind tonë, me ba kryç më sheta se tana. Të falenderoj shumë, të frendi, po si e përcaktojnë katolikët kuptimin e sakramentit dhe Eukaristis me Pashkët? Si e tha që pa, në kryç, Krishti afirmon dashnin që ka për njerëzit. Atë jo ka dhe për apostrit. Duni si unë du. Keni me i dash njerëzit si unë ju deshta ju. Jo si do një vedin ju, po si unë ju deshta ju. E si ka me kene e formë, keni me e pa. Adin, rini gadi, keni me e pa. Keni me e pa vetë. Pra, aja Eukaristia është të mëne sakrifica sublime që në Krishti për ne. Adin, aja sakrifica. Pra, ne gjdo mesh, nuk ka gjatë tjetër vetëm a Pashkë. Ne në ty ba një përsëritje të shpejt të misterit Pashkëve. Pra, vdekja e Krishtit edhe ringjallja. Edhe na duhet me deken të keqen mu ringjall, fitimtar. Faleminderit, Don Fredi. Si ndikon tek njerëzit ringjallja e Krishtit për të përballuar vujtjet që hasim neve në jetën e përditshme? Do më shku të Papa Benedikti. Vujtja, thot Papa Benedikti, është pjesë e jetës njerëzore. Pra ne ka keni Krishtit. Edhe jenë, kjo se na do na mi u shmang vujtjes, jenë aty u shmang dashnis. Krishti e ka shpall me vdekjen e tij në kryq, kulmin e dashnis për njerëzit. Pra aty u ban të njëjtën kohë dhe sakrificë. Pra ty ide ka është më u ba sakrificë, aty u ba Eukaristi. Ba me vure përp, thot Papa Benedikti, në mënyrë të përsosën. Thot, pse si ka lidhje e ejtja male me të prenën e male. Pra, kur ka themelu sakramentin e Eukaristis, që a një temë shumë e gjanë, është shumë e thellë, është me të vërtet, është e thellë, por unë jam të parafrazu në mënyrë shumë të shkurt, ndoshta të cume, kishe kanë më mirë, por ejtja e madhe, pra kur Krishti themelon sakramentin, ka lidhje, thot Papa Benedikti, me të prenën. Sepse e prenja madhe, kur Krishti kryqëzot, pa Eukaristin, kishte me kanë ekzekutim. Vetëm i formë ekzekutimit. Kurse Eukaristia, pra e ejtja madhe, pa vdekjen e Krishtit, kishte me kanë vetëm i ritual i thjesht. Jo në mledhë me ba, kishte kanë ritual. Krishti e bën të ejtën e madhe, pra e themelon sakramentin e dashnis, që me kanë e lidhën në direkte me vdekjen e tij si sakrificë. Pra Eukaristia është sakrifica jame për ju. Dhe thënë, pra edhe herën, unë jam të shpreh dashnin në kulm tujen, të ju dhanë jetën teme. Edhe na muna mu liru për të në të qjeve nëpërmjet kryqit. Kryqit edhe i thaç, bëshku edhe të ai cigares, kur ki hangër buk, është jevu në kryq ti kur nuk pinduhan. Një farë mënyrë ta një lloj kryqëzimit, apo nuk është? Kur ke një mundësi me një rend vogël me marrë riparet male, ti ja një kryqëzim kjo se thush du. Ba me paken këta që i shofim, këta skandalet në Shqipni, adin që banë që i vjellë shmëlaja, ka ken tunimi i malë për ta. Mi ba ta shkan mujtë mu kryqëzu, edhe ka ndek, si janë kapi, janë ba. Kurse ba me pa thanë qdu me i ba të punë, me gjithë se kam boll nevoja, kisha pas qef me i ba 2-3 shpia me e knaq gru në fmite, shokët e tanë, pa një farë mënyrë ti e kryqëzu. Mi po t'ju kryqëzu vjen shëlbimi, vjen fitoria, që jam i të keqen. Nuk ka fanë, ki vore, nuk ka një gjë malë, unë etë si për gjithdite në nate. Dalë në 7 sahat i denen, më beso mu, nuk është
një gjë madhe këtë mu qunja ashtu me la syte, mu veshë, me dal jashtë ftofte në zetën tana, po një mën mu, pra baj sakrificë për me kanë kana fizike shnosh, edhe dyta me kohë me meditu, me marrë dhe qa prej unidhit shajt, me stjullu, me hap, edhe jam një me Zotin, edhe pra ne më kalon e orë, ka që shpejt, edhe ka që bukur sa njëm tanë ditën mirë.